Çfarë do të thotë reciprocitet, edhe pse është banalisht një koncept i njohur dhe pse po shkakton kaq shumë tensione, sa serbët, ashtu si për çdo gjë tjetër, kanë nevojë të përmendin armë dhe ushtri. Le të shpresojmë që nuk bëjnë të njëjtën gjë edhe nëpër shtëpitë e tyre, s'ke bërë gjellën e prit markallashit. Atë shpresojmë të gjithë. Ndërkohë, miqtë dashur, do të mirpresim një të ftuar që duhet të, nga emri të paktën, duket i ftuar ideal për emisionin e mëngjesit. Morëm kafexhiu, kolegë është me ne në këtë mëngjes. Mirëmëngjes atë kafexhiu. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, jo, në studio. Besoj ti punon në emisionën mëngjesi, apo jo? Jo, unë punoj mbrëmje. Ja, pse duhet kafe, ja, pse duhet kafe. Zoti kafexhiu, le ta fillojmë me një statistik të thjesht. A mund ta shpjegoni për një publik shqiptar që nuk e ka ndjekur çështjen që nga Zanafila, sepse disa dreq llamarinash, siç thoshte një koleg, për dy teneqe mund të ndizet prapë Ballkani. Pse është kaq e rëndësishme kjo gjë, të paktën nga këndvështrimi i Kosovës? Realisht nuk mund pritet diçka e tillë, pra nuk mund ketë ndezje tensionesh, ani pse ka thumbime mediale, të paktën nga palasërve, kryesisht. Pra çështja e targave ilegale është me vendim qeverisë, ndërsa bazohet në marrëveshjet e më poshtme me dy vendeve për respektim të procedurave. Pra është më shumë çështje teknike sesa që bëhet politike, mirë po për shkak të situatës, është kthyer në një dimension të tillë. Autoritetet evropiane edhe ato amerikane kanë kërkuar nga Kosova që të shtyje vendimin, ashtu si që cekët edhe ju në insert, për shkak të situatës dhe shtyrjes drejt një marrëveshje finale, pasi gjithçka dihet që Kosova është në drejtën e saj dhe këtë kanë potencuar, si që thash, të dyja palët, autoritetet evropiane dhe ato amerikane. Në fakt, sa nevojshme ka qenë kjo shtyrje e fatit me 10 muaj për vendosjen e një shitësi afat gjatë, le të themi? Po gjithçka po duket prapë te politike. Kjo për shkak se ka raportime që Beogradi zyrtar pritet të refuzojë propozimin franko-gjerman. Gjithmonë në sozat e raportimeve fillestare dhe nuk ka asgjë të konfirmuar. Dhe kjo po shihet si mundësi e mirë që të arrihet një marrëveshje, andaj është kërkuar pak të ketë gatishmëri politike, kushtimisht ta quaj ashtu, nga qeveria e Kosovës, pra që të shtyjë vendimin edhe për 10 muaj të tjerë. Pra në parim kanë kaluar gjithë këto vite, le të shtyhet edhe për 10 muaj, pastaj të flasim, po e ditur se çdo ndodh pas 10 muajve. Duket se po tentohet të zvarritet në një farë mënyre kjo çështje. Megjithatë, unë dua të ndalem pak tek pjesa ligjore, sepse nga ana serbe të paktën është cilësuar si jo ligjor ky vendim i kryeministrit Kurti lidhur me masën për targat, me qortimin, zbatim, gjobitjen dhe më pas zbatimin. Ju si e komentoni, është ose jo brenda ligjit ky vendim i kryeministrit Kurti? Vendimi është brenda ligjit. Do me thonë, ato targa konsiderohen ilegale, janë tash e sa vjet aty, dhe mendoj, dhe gjithë mendojnë, po tjo vetëm unë, se ato duhet të zëvendësohen me targa të Republikës Kosovës. E qartë. Ndërko, Muharrem, kemë nevojë për një sqarim vogël, pak. Publiku besojnë Kosovë është i qartë për vlefshmërinë e këtij vendimi. Nga ana tjetër, vjen në një moment ku kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, ka një detyrim ndaj qytetarëve shqiptar kudo ku ata ndodhen dhe jetojnë. Paktën këtë e detyron kushtetuta. Si po lexohet nga kosovarët qëndrimi i tij ky raport i ri, rifreskuar me Vučić dhe veçanërisht në dritën e tensioneve kur Vučić kërcënon qytetarët e Kosovës dhe shtetin e Kosovës me ushtri? Për ca të neqë? Po prej këndit tonë, pra Edi Rama më shumë shihet si një urlidhse mes dy apaleve dhe dikujt që tenton që t'i bëj bashk dy njerëz, pra në atë kuptim më shumë, për shihet ashtu si urlidhse dhe si ndërmjetësues. Edi Rama këtë e bën për qëllimet veta kuptohet më shumë politike se sa kombëtare, jo vetë se dije, por me gjithatë është për të vlerësuar se cili angazhim këtë drejtim. Me gjithë se shpesher edhe të pronë, ka kritikat shpesht të qofë prej qytetarëve, qofë opinionistëve, qofë edhe prej figurave tjera politike, që pastaj qojnë në konfrontime mes palëve, do me thënë opozitare, dhe kjo pëndikonë pastaj edhe në raportet, që veç e ka kryesisht, qofë me presidentin, qofë edhe me kryeministrin, që dorën zemër duhet pranën që nuk janë më të mirat mundshme, si shdo duhet i kishin kreret e dy shteteve shqiptare, pra në të dy anët e kufirit. Ndërkose i takon në aplikimit, na shpjegon një informacion të vogël, përderisa quhet reciprocitet, çfarë ndodh dhe a
ekziston ideja dhe mundësia që qytetarë shqiptarë që banojnë Matan, Mitrovicës Veriut, Matan Ibrës, të kenë mundësi të shfaqin targat e tyre RKS-je? Po, gjithçka është e paraport, pra dhe më thënë është e njëta gjë, me gjitha të, kjo më shumë nuk ka të bëj me reciprocitet, se sa ka të bëj me targa ilegale. Aha. Pra targa të RKS nuk janë ilegale, ato ku do qofshin, ato janë targa të një republike. Po. Ani pse në parim kjetëre, dhe më thënë është gjithçka është e reciprociteti, por baza e kësaj marveshje është në Bruxelles. Do më thënë se cila marveshje këtu është buron nga Bruxelles, dhe për respektuar këtë vërse kanë pranuar, si që potencova në pjellim, autoritetet evropiane. Po, do më thonë gjithë... Dhe këtë targat ilegale që ta kuptoj publiku, dhe, kush i lëshon, qëfar shkruajnë? Targat ilegale janë targat sërbe, pra okay. Do më thonë që kanë qenë në të kaluar, në të registrojnë në Sërbi, janë të qyteteve, do më thonë, Mitrovica e Kosovës, edhe të tjere që nuk i mbajnë me totalisht, pra si që përshin një aty, KM e të tjera, dhe më thonë janë torga që lëshojnë në Sërbi. Nëse do ndalemi pak se si është pritur ky reagim, ky vendim në fakt nga ndërkombëtarët, i dërguari special për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka thënë se Kosova ka të drejtë që ta zbatojë këtë si vendim dhe të vazhdojë ashtu siç ajo ka dëshiron në fakt, edhe pse është kërkuar një shtyrje e afatit me 10 muaj, por kur shohim reagimin e SBA-s dhe BE-s, duken të zhgënjur në fakt, duke thënë se Kosova nuk ka vepruar në përputhje me kërkesat e ndërkombëtarëve. Si e komentoni? Po, Escobari ka qenë kogjo kritik, zoti Escobar, sidomos ndaj kreve, zotit Albin Kurti dhe zonjës Osmani, për faktin se si shtoshtë ai në një prononcim për kanal dhe i përtu, kur japim rekomandime, duham të dëgjohen. Pra kjo nënkupton që... Kur japim mund të dëgjohen, do rekomandime për i qojnë ata. Qartë, okej. Duan të dëgjohen. Dhe, si shpo shiet, gjithsesi duhet përmendur faktin që Kurti ka gjetur një mesin mes dy ekstremeve. Pra, nuk e refuzoi totalisht kërkesën Amerikanëve, dhe gjithashtu për konsum brendë që majmë të thotë edhe aktivistëve, po edhe qytetarët Kosovës që vendimi nuk e shtyta, pra durova presionin, po mora një vendim të përshkazuar, që si që e cekë këtë ndahet në 4 faza. Pra, faza e fundit është konfiskimi. 3 faza dhe ajo e 4 të konfiskimi, pra më dalin një targave ilegale. Cila do t'jë ditë të ku do në duhet të presim zhvillime, mora? Zhvillimet pas nesër, samit i Berlinit, do me thonë, pritët këtë takimi, pritët këtë marveshje për njojën e diplonave, këto marveshje rajonale, pritët e në ogur për marveshjen finale që supozohet të ndohet deri në shkurt të vitit të ardhshëm brenda fatit. Si do të rrjedhin gjërat? E qartë. Pastaj lëm fatit, dakord, marrëm, falenderojmë, përshëndesim. Falenderojmë. Gjithashtu, gjithatë mirë.